Renova e ka ndalur Vardarin në derbin e javës së 7 të kampionatit vendor, duke luajtur pa gola 0-0 në takimin e zhvilluar të dielën në Tetov. Të zgjedhurit e trajnerit Qatip Osmani kanë bërë një paraqitje shumë të mirë, duke krijuar raste të mira shënimi, por ishte portieri Gocevski i cili shpëtoi portën e tij, duke ndalur gjuajtjet e Nuhiut dhe Gafurit. Unë edhe para ndeshjes kam thënë se Vardari nuk do ta ketë lehtë në Tetov dhe këtë e dëshmuam në këtë ndeshje. Me lojën e treguar mendoj se kemi merituar më shumë se një pikë, për shkak se në pjesën e parë luajtëm në mënyrë shumë kualitative, ku krijuam rastet e shkëlqyera, por portieri i tyre i mbrojti ato raste. Mendoj se duhet të jemi të kënaqur sepse Vardari është pretendent kryesor ndoshta për titull, ndërsa Renova do të vazhdojë me këtë ritëm dhe mendoj se do të jetë i mirë ky kampionat, deklaruan nga klubi i Renovës. Shkupi ka humbur në fund me rezultat 1-0 nga Bregallnica e Shqipit në ndeshjen e zhvilluar në Koçan. Çajrasit golin e pranua në minutën e 78, kur Zdravkov shënoi gol nga gjuajtja e lirë. Të shtunën Shkëndija për herë të dytë mundi Rabotnički në Gjorçe Petrov me rezultat 1-3. Rënditja është me Savion, Vardar 17 pikë, Shkëndija 13, Rabotnički 12, Pelisteri 11, Renova 10, Sileksi 9, Bregallnica 6, Shkupi 5, Pobeda 5, Maqedonia Gjorçe Petrov 3 pikë.